vetrit. Edhe në qoftë të se jam në tokë të hapur, edhe në qoftë se jam në tokë të hapur, dhe thot, ma men thalathatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu fihim al jama'atu illa istaqwala alayhim al shaytan fa alayka bil jama'a fa inna ma ya'kulu al-dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk jam tre veta në një vend, në një fshat apo në vend të hapur dhe nuk bashkohen bashk, falen bashkarisht, vetëm se ata i ka mund shejtani, i ka mështjel shejtani edhe. Edhe, jem një këshjet dhe dhe thot fare kemi në gjema. Maju, boj kujdes, kapu mas gjemotin, pra hri me gjemotin, mos ndaj, mos u veqot. As kene mas jet, pas t'i gjerat e tjera, më në prish kompakt me gjematin. Thot, sepse uj ku ha, atë dhe që rri veç. Atë që lërgohet, lërgohet ka tufa. Dhe kjo është në zhiti e madhë ka profeti sallallahu alaihi wasallam që robi duhet të rri kompakt në zveqohet. Por se të rri bashkarisht. Gjithashtu, Allah subhanahu wa ta'ala thot në libën e tij famullar: "Wa idha kunta fihim fa aqamt lahum as-salata faltakun ta'ifatun minhum ma'a." Këtu flet në këtë ajet flet Allah subhanahu wa ta'ala për namazin e frikës. Namazi i frikës është kur robi nuk ka siguri. Jan luftë, jan betejë ose janë duke kaluar në një rrugë grymali që mund t'ket hajdut, mund t'ket keqëbërës dhe ka frik njeri ju nuk është të sigur ose në luft, në fronin e luftës dhe e urdhërë profetit sallallahu alaihi wasallam që në qoftës e ti falësh në ta namaz dhe t'vi një grupu nga ty pra t'falën i bashkarisht bohën i një gjëman e që kanë thonë djetarë kur Allah subhanahu ta'ala e urdhërën të dërgumin e ti që ta mledhi, ti mledhi besimtarët dhe ta fali namazin me gjemat që ofë kjo namaz edhe kur është kohë lufte. E si bëhet halli kur njerëzit janë siguri? Pra, urdhëria është akoma më i fortë për atë që ndjenë siguri që me ju bashkan gjitë gjematit. Me ju bashkan gjitë gjematit. Pra dhe, gjithashtu edhe shpërbimi është më i madhë. Thonë profetit sallallahu alaihi wasallam, namazi ka gjemat është më i mirë se namazi që e falë robi vetëm me 27 herë. Pra ti në qëti tapë në nukej kohë që të mishë parë 27 herë që tu shkallë se unë po kompesoj se vabët e namazi që mdiku me gjemat. Nështë, kur se si, të pes namazë dhe Zotin e mundzov dhe në elenzov që t'i përmbanemi ashtu si kur se duhet. Ashtu si kur se duhet. Pra ne, dhezën, duhet që robi sa më shumë të ngrumen në mozën me gjemat. Si pas mundësis, si pas takati. Se në është a robi është i zonë, është me punë, ka një halë, ka i tjetër, po të mundohet që t'pakën një herë në ditë të shofit e në gjamisë. Sepse, duke u falë besimtarët, ngrofën edhe zemrën. Sa më lartë, që thonë? Thonë, lartë syut, lartë zemrës. Lartë syut, lartë zemrës. E kur janë besitarët gjithë bashkë, ngrofën zemrën. Rahin menimet me njën e tjetërë. Po në qofë se ka dikush i halë i problem, mund të amur i veshë. Në ka, po finën, po njërës, o besitarë, filonë ka këtë problem. Në, është në njën i ka mundësi me njëmu. Po si janë në përve, aty, si vje haperi, është nërë. Pra, je i gjinqëm për gjithë shka. Je i gjinqëm për gjithë shka. Mirë po ka raste kur justifikime ose raste kur robi nuk ka mundësi në ju bashkëngjit, ka i punë, ka i halë, ka i problem. Ose, o duke ra shi i mëthë, i rëmbyshëm, ftohti më, sidomos në përfshatra që mund ta kenë xhamin larg. Fati,
ishte një shtëpi atje, nuk janë gjithë ato shtëpi bashkë në hapi se kanë toka këta, përse janë shtëpi të shpërndarë. Plasim atje ku Zoti ju ka mundësuar që na hap xhamin për 5 vakte. Bi bora motën, bëhet stoti më, erë këto. Ka qenë tashmë Allah sallallahu alaihi wasallam, kur ishte ndonjëherë kohë hashi ose kohë ato, e urdhëron të muezinin që thonte në ezan, i rëzonin edhe thonte, u thonte njerëz, o njerëz, faluni në përshmit tuja. Sepse është përgjësi, për të se për një gjove ezanin, dhe i përgjigjesh. Mirë për profetit sallallahu alaihi wasallam, i urdhëron të sahabët, kur ishte vështirësi, sa të e s'kanë qenë grupet e shtruar si që jemi sot, bata dhe një gjumë. Atëherë e thonë të falu dhe një përshpia. Dhe kjo është një recim nga Allah subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, prej shkajtjeve që robin, jalen robin që mos me qenë prezent në mazën me gjemat, s'ku një puna, jo me gjithë vete s'pun, kur t'je puna. Gjithashtu, qofë se ka frimë, rruga është e pasigur. Rruga është e pasigur. Pra, edhe këta përshkaqeve të cilat e bëjmë besimtarën që mos kjetë prezentë, dhe një alejën besimtarët mos me qenë prezentë. Gjithashtu, qofë se ka arë prej urtimi, ose ka kërë gjithë ditën, shkonë shmi edhe e zonë një të urtirë të nejë, tavolina të ushtruan e një. Qatë bojë? Mirë po, e ka lehu profetit sallallahu alaihi wasallam, në qoftë se shtrohet sofra, shtrohet darka, o shtru darka, është bogati, darka janë bu pjatën e gjitha, po thirë e thonë e një. Ja thonë profetit sallallahu alaihi wasallam, i dhe udhja asha u ahadikum mëvkime të sonatu, fe bëdëhu bil asha i u la jaqëdën në hatta jefru kaminu. Thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, në qofë se dikujt për ju shishtrohet darka. Edhe u thirë namazi, atëherë le të vazhdoj me darka. Edhe mos nëzitoj, thotë, dhe sa paroj punë. Se ka rasti që robi e thotë, tak, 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 shpit e shpit. Edhe vratit, si gjasme edhe me treti që ushimin më shpit, edhe jo. Dere sot maroj punë. Mi pojo me bolë në kastile, me shtru darën, po jo. Po është qëmë se shtrojët, këshku mikë, këshku me i venë. Si kur se thamë është bogati direkt një, se njeri ju, jo përherë e ka menjën edhe ki koha. Se i boka herë, puna të shpet e shpet. Gjithashtu, që e patë më thonë edhe më për para, kër kemi folu për qështën e namazin, i lejohat robit që më vuhos me, ose mos me ju bashkangjit gjëmatin, kur është në siklet. Ashtë siklet, do me dalë për jashtë, se tonë ka dhimi e barku, do tonë gjëra, të cilat e lezdisin robit nuk e tenin rahat që ajin të falet ashtu si kurse duhet. Ne dim shumë njerë që po fare, por një dhe në mos ta kesh me inke namazin. Në qovë se u leju që ti të vënohash për shkak të darkës, dhe kjo se ti shkoket në mazë edhe e ke ke mbunë të atë erën e mirë gjithë ose ti më tonë. Ose po të grymë zorët ke barko dhe ti po i shtërëngon e në takë tu kujtu i gjellë e mirë atje, fa shko bërë e lëmë. Se ke me jenë më ke në mazë, ke me jenë nga e atje. Po gjithashtu në qose ke dimi barko dhe të robin të u shtërënguen. Jo. Shko, një rogë, kur të falësht, të falën të robi dhe jërë ashtë i përkushturët në mazit. I ditë për ditë është i dashmi Allah sallallahu alaihi wasallam, shikon gjami militarë. Gratë si për të njërë që. Sotën. Selamu alaikum. Shef i ditarë se ka qenë gjamië më përparë, si me thonë ka qenë pyta rejtor gjamië dhe ka qenë një ndërtejës, edhe grabë të faqë në fundë. Burrat, para grabë në fundë. Edhe shikoni një tarë, klidhë aty, për murin. Këtë për
profetit sallallahu alaihi wasallam, një kujtë është kujtëtar, i thamë, është njërës nga nëmat të besimtarve, Saud ibn Zama. Edhe ato, kur lodhët, është duke falë në mos notë, lodhët, ta skapitet e në mahat për litari. Jo, thë profetit sallallahu alaihi wasallam, hiqeni atë litarët, letë falët në njëri për jush për deri sa është energji, ka mundësi. Këta ka të falus, këta ka të futje gjumit. Ska me bojtë, tu të zonë gjumit, ja? Kjo vjen edhe për në maset e tjera. Ora, s'ka pitë të botë të ne frobi, e në përdo në shkru në maset. Ajo, shala, s'ka i zjat i mami. Sa është të s'ka pitë, s'ka me në, e ka me në kërë për në kërë për në në rekatë, t'i mama. E ke zjedin. Putje që i sujgjum, që coj që trupin, qokë mërat dhe s'fallë dhe mozin, putje gjumë në dhejë për sabat. I qikë para sabat, është më mirë, po, Zotin e mëzot. Pra, letë të falë të robi për dhejë sa është në gjendje nërmale. Kapë, është i qjetë, edhe kjo, qo se ka probleme në barra, e letë i robë, s'ka përme, i robë që coj, kure njëse vete, sa është të mëmë. Në gjendje për të falë namazin në mënyrë të rregullt, sepse puna është me pas vëmendjen namaz. Aq që kemi shpërblimin, për sa e kemi vëmendjen namaz, aq që kemi edhe shpërblimin nga ky namaz që ne falemi. Vlezë dashur, kemi edhe një meselë tjetër që duhet me ndihmë. Tashti, mrapa kujt duhet më falë, të më thonë janë carase për shemën që të nodhin, mirë po duhet me një dropi se helvete. Nodhë që janë dhe veta, kanë darë për piknik. E të ashti, s'ka pas busu, pas i gjosë forin tonë të qikë me venin, e dhe thonë, ore, ka të fare në ka shkipja, jo në kipja është nejë, jo më rëpa e thonë shive dritin e male ka shkipja. Pra, njoni me dritin tjetër, me dritin tjetër. Ty me dyve, këta nuk falen mas njëmi tjetëri, sepse kjo beson që kjo nuk është të falen në drejtim në kibës. Mirë po kjo vlepër jam banë, jam dhe i venë, jam dhe i fushë, në din, s'din me orientur, jam në gjami dhe zotën. Se dy kush të këtë, a, finon, gjami s'mo më falë atje, sepse ajo s'është në drejtim kibës. Gjonat, përderi sa nuk e shet qabën në sy, janë me prafërsi. Përderi sa nuk e shet qabën, e shet qabën në sy, sikur i kërti me deviju nga i këndi qabës, më shkatorore me deviju i qikë, se kapë cegin e qabës, do në panë mosë, sepse ti e shikon në sy. Mirë po, venet që janë ndërë, janë më hamëndzim, më afru sa ta kosh dretimin. Ti e ke për detyrë që me umunu, me umullu, me pa nga mund tjetë drejtimi qabës. Këtë e ke detyrë. Edhe nuk e ke detyrë që ti të heqësh fijen e penit drejt për drejt. Ja. Gjitha janë me mati, me gjona. Ja qëllos, ja qëllos. Por se e rëndësish me ka është drejtimi. Drejtimi për gjithëshëm është që është nga jubë përndimi. Jubë nidja. Ose nga ju kumë, kjo pjesa. Jem redu me lejnë Allah. Po, ajo që anë i ka 300, 400 vjetë, 200 vjetë, 100 vjetë, 50 vjetë që ndërtu. Kjeme gjami në re, munë ona, se në oshta jem vjetët më të mira, bëjt mati më të përpikta, e regullet punë. Gjami e vjetër është, për deri sa është, në një horizont, në një pjesë, në një drejtim, të pranushën fetarisht, edhe kjo më kësh e kanë thonë në gjallarët, e kanë thonë ato që kanë hëllunturët këty në qështjeve, për deri sa është rrëth një drejtimi të pranushëm fetarisht, atërë në mëse është sakë. Nuk po themi në që është nga jugë dhe ti po drejtojë shpërëndim, ose është ka jugë dhe ti po drejtojë në lindje, do thonë në skaj i kundër tjetër për tjetër. Për deri sa është rrëth koordinatave, atërë në mëse është sakë. Ai që i hapë tila qështë e bëhet vëzvesli me tila gjona
thia shqarjeto me të nëve dhe shqarjeto gjemate. Janë, dhe më thonë, debate të panevojshme fetarishtë. Janë debate të panevojshme. Pytro, interesante, si është vëllumtura kësaj qeshtje, po, përderi sa është drejtimi i pranushëm, atëherë s'ka përmend me emrin Allahu subhanahu wa ta'ala. Përderi sa nuk është drejtim kundër totalisht. Imi kundër totalisht. Pra ndaj edhe me pas kujdes gjëmatin që jo është dëgjoj me jam ku veshin. Jo është dëgjoj me jam ku veshin. Se ka gjona që jam voga ose jam me selet një me edhe bohë në mungullaj mënda në të tyne. Kjo përse. Elhamdulillah që kalon në mahu subhanahu wa ta'ala njerës që kulumëtën dhe meren me dijen. Edhe që të hapi robi një debatin dhe qka duhet kënë një farë formimi fetar, një farë formimi fetar, që edhe ditë kuptoj, ditë kuptoj që është e tesë, ditë kuptoj edhe argumentet. Për herë në thonë të i hoqë, po lexoshim me të sahihun e Imam Buhariut, Zoti e shpërblet, e në rrujt e të i kuasht, thonë të gjithmonë, o dhezën tante, mos merëni një hadith e në direkt me qiti i ligjë me të, që që është që është, kullum të rrëpi, edhe të dhe atë e mërë, qërë janë për këtë meselet, mirë për duhet me ti, se kur zdi, zdi me një dhe, kur nuk di, nuk di me një dhe. Ne e di që, la që bohët mërë, ra në mërë që me të hudhuj, të treja, po shto një më shto tjetër, kur zdi, kur si e bohë me dhe, zdi me po. E gjithë specialista nuk bohë, të gjithë specialista nuk bohë. Pra ne vezën duhet me pas kujdes, edhe mos me i donë, mos me i donë për parësi shumë gjërave, debatëve të cilë, për finë edhe që vendën edhe të bëjnë, bëjnë me merak. Atje, po, u janë fatë në shmita, u si me botër, po të robë i bezmeslit. Por nëse, ne i papë së të mënë vje për të ullëme. Tak fakë, sa hapën më të zyrë. Janë të hitë, tjerët, njënë i vdes muslimon, tjetër i vdes i njërën dhe gjahit, në më robë i atë ashtirë të këna afurë Ramazonin. A ka mundë si gjithë të kushi me e pru një të ri, këti puri e tre. Të mori një që të apoj për e banorë gjenetit. Se pa fute njënë, me drehtu ka për Allahot, pa në isha Allah të tonë të gjëmë. E për në njënën, e uri njënën kërën seshte, e ta da i da e të ta Muhammed Rasulullah. Fidove isha Allah, nuk ta këmë zoti, nëndë që nëndë, ke boj me për që gjithë njënja me të fukën pesh, nuk parazohet me. Pra ne të lezën, në mundu me punu, më shumë se sa me i fumem, shumë gjonëve. Gjithashtu vlezën, në qovë se është dikush i plushën. Nuk është e ishë, nuk është e mirë. No, edhe ndo është anë nuk i lejohet, në u farë masmoni që nuk është i plushën. I plushën me ditë me në dhu kuronin më rejtë. Se, edhe është për hartë keqë vlezën. është për hartë keqë. Se një pjesë e mirë, rrinjë në të vjetërë, ka një 10 vjetë, 20 vjetë, që i kam zunë njësa surë e kuronit dhe kam rritë me ta. Nuk është mundu i herë, erë një zonës, përre, hajde, ta mërë të lezoj i herë, lëpë surë, si i lezoj, 20 vjetë pa ashtu, tak me qërinim dhe aktivisht. Ashtu si e kam zunë fillim, me ata rri. Jo, lezë, duhet me heci qikë për para. Nuk lejohet që me rritë në vetë numra. Sidomos për atë që është i vjetër. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala wa rattili al-Qur'ana tartila. Lexoje Kur'anin me rregull. Ashtu si kur i shpallët profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj vlezën, fillimisht robi në është ta mësojmë gjerma latine, sepse nuk i di arabishtën, nuk i kërkohet që ta mësoj, por se i kërkohet që ta mësoj ta lexoj rregull. Shko ka i që di me lexu, merë mësoj, lexoj i herë, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 15, 100, 200, dhe zojë e patina. Që është surja mësure që di, 3, 4, 1, aqë sa di, me umunu me mësu në rejtë.
عشتو سي كورس دوها فانا لانجا نو خد جدو كوش نمون كتير ورسا نو كشت بونا كتير ai që një fëtjet, në është të di qikë kuron më mirë, në është të di me të dhuj qikë më mirë, ati e vetë përparsia. Në qyro pi, ati e vetë përparsia. Qovë se nuk ka imam të regu, jasëm kur nuk ka imam të regu. Se kur ka imam të regu, atëherë është ai që i përcito gjonë. Mi përropi nuk do të rritë, pëse duhet me qenë në rritë, në të njëtin nivel që ai ka qenë ja, ke mundësi. Nuk justifikohesh për Allah subhanahu wa ta'ala në qofë se ti rrit ben në mërë. Por se për dit me shtu një diqa, për dit me shtu një dje, një njohuri, një qartësim, nuk kushto shumë. A, më po për e tyne që të gjënë kuronin, kjo është njërësi e më dhe paset. Ske mundësi ma rrit dhe i du, po më e parta, ato sure, ato gjona që ti të gjënë për herën në mos, me i regullu. Që me dhe du, aty e ka bukurin kuronin. Edhe se babin dhe kesh më të mëtë. Se shumë një cakë, në është takë, e në dhe i gërëm gabim. Nuk e shqipton ashtu si kur se duhet. Po ja mund i vetës shpërnimin. Pra në dhe zënë, në mundu, Ramazon është duke u afru, takë, s'ke mund si me shku me ajo, e zbrit. Kush është dhe dhuzë? Një nga leduset më të mirë, në sprit fatje, ha? Cellularët të ashtijan kanë evancujen, bo më të mirë të ashtita, merë spriti, sprit e surën fatje, ha? I surë tjetër, dytre surë, kërru Allah, ha? Aje të kursin, me një ledus mirë, rri një gjoj shvesh, më nëta ledus masatit, edhe rëpullohet edhe lëndzimë. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të në i fali në e dhe gjunahet tonë. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të ngrejt rada tonë në gjënet. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të në japi në edhe për njërësime të ti. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që kështu si kurse jemi bashkarish në mbledhin në gjënet. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që asë njëri prej nesh mos dali ka ke gjumah vetëm se me gjumahet falme. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të nëzbresim për njërësis ti. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të ndihmoj muslimonat këto ku janë. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të marrujmë neve nga çdo i keqe, nga çdo i lik e zullumqar. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Vëllai të dashur, mos harroni se sot është xhuma, edhe ditën e xhuma ka një orë që pranohet duaja. Prandaj më bëj sa më shumë dua e lutje Allah subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu mos harroni të çoni sa më shumë salavat mbi profetin sallallahu alaihi wasallam, sa i cili i çon një herë Allah subhanahu wa ta'ala i shpërblet atë fish. O sallallahu wa sallam wa barik ala rasul